Nesër në gazetën Kosova Sot mund të lexoni, cilat janë prapaskenat që po bëhen për zgjedhjen e kryeprokurorit të shtetit. Kush është kandidati favorit për këtë post? Pse partitë politike në listën për deputet kanë futur emrat që kanë dështuar në dy legjislaturat e kaluara? Pse KQZ-ja po shmanget mediave dhe po e pengon transparencën e mbledhjeve të saj? Çfarë strategjie ka qeveria për luftimin e informalitetit? A janë të sigurta barnat kineze që janë në qarkullim në QQK? Nesër edhe shtojca për kulturë, plus shtojca Planeti X. Lexojeni të vërtetën në gazetën numër 1 në Republikën e Kosovës, të përditshmën Kosova Sot.